vet nuk e menojsha që do kujtojsha se do i gjejsha në i herë në i zgjidhje të veshëtim. Aq në hall kisha pas qenë, sa notës vorë do ja kalzoj për zotën e madhë. Qyqja, po mu më falë që njerëzit, mu më rëndës të veshët, e në hiqë, asë i gjohë. Hetë shamo, a fu se isha se jo pulla pa kaptin. Dishin bëja të makinave? Hiqën, hetë shën hësaptim, se si kom shpëtu pa më shtëp, i zotë e di. Qyqja, po ku dash më hongri, dash më katë që fort, qeni i conit të bulës, shkoj gjakë në qënë këmëve. Po po të kisha pas veshin në vënd, për zotin, do kisha këthy kaptinën, e ne kisha për të torë qenit, dhe i thëjshë, huqër dreqeni, pikë në shpitalë. Po qykë për më bleu goca ime, vesha fonin, ah, jam ba tjetër gjë. Qe, i thash, i 1800 euro të keqen moma, këtë gjotë voglë më vesh. Aj, tash i them falinir, 100 herë gocës, që ju bëfësha kurbon, që mos ta monë mësyshë në ata. Qoky, dhe shofon më që, dhe fshaturit. Qoky, dhe si gjokë më që. A gotë se gërthiti qik më forë, se nuk o tut një gjo mama. Në do me të thonë një mame, nuk po të flas ty, po për tup qërqakizin. A ne esë një gjo e shonë, do me thonë? Qyshja, e pse për ty pa shu qërqakizin ti? Se si po e për typë? Qyshja, pa këshu si që për të shofun duke si ajo lopa që më laqitet. Po, mirë e ti, si e të rezi parë, po i për debile. Po të dhë debile timi, ruspi. E, zotë i madhë, a shëf, mirë që kisha dhe shofonin, se kush e di qërë do më kishtë të shajtë. Pa ja, ja këtheva për dafin mirë, a zërë gjëvap jam. Falinerit dhe shofonin.